Ndonë sa i zgjolli një mënyrë të jetë të veçantë për t'ju bashkuar protestës opozitës, ditën e hënë duke blokuar rrugën Shkodër-Lezhë me baktitë e tia, fermeri Lush Ndoci nga Trushi ka qëndruar 4 orë i shoqëruar në postën e policisë e Barbullushit. 4 orë. Morën për protestën Simona, për me mëllë deficitet e veta, poshtësinët e veta që kanë bërë tash 25 vjetë në familjen deme. Ata janë zjak pirës atë dhe se kam shkruar me qëqafa, se zjak pirës e konë me metë tonë jetën e tëne, pos mi zbardhen facet mullë, po ma mëllën gujen mu, ko ma mëllë arkavulli. Ata s'mu ma mëllën gujen. Morën e më qojnë bërgë, nga në me komë thybe me disë rrugës. Dëtërom me gjithë makinë për me shku në shpi. Shifë në komërën të, shifë në. Efektivit të policis kanë shoqëruar fermierin në postën policor të Barbullushit, nërsa është marrë në pyetje për shkaku në blokimit të aksit nacional Shkodër-Lezhë. Tut vet. Jo mos ka bëu kush presione, jo mos ka lënë kush leka, jo mos ka bëu kështu. As ja prandaj ku i lekun, as nuk më shtojnë kush me hing ta pun, po më shtojnë nevojat familjare që më kanë çukta. Po shtërsinat që mi kanë vjell të në fundet e nimove, çdo zgjo, një vaksin që jam më ka caktu shteti me Barcelos, një vaksin pa leks më kanë bëu. Një leks më kanë dhonë i përgjigjum tonë Evropës, tonë Shqipnis, me vorjen kjo se më kanë dhonë 1000 lekë. Me 8 fëmijë, me 200 kokradele nuk marrësh problem. Fillimisht Ndoci është pyetur pranë fshatit Asht dhe më pas është dërguar në postën policore. Lush Ndoci bllokoi me baktitë e tij rrugën në shenjë solidarizimi me protestuesit e tjerë në mbar vendin. Ndoci ka paralajmëruar se do të vijojë protestat për të marrë të drejta që i takojnë.